Rreth 40 biznese shqiptare të drejtuara nga Gratë morën pjesë në Expo-n e grave në Sipërmarrje në Tiranë, së bashku me partnerë nga sektori privat, qeveria dhe aktorë të tjerë të ndryshëm. Aktiviteti kishte për qëllim të kontribuojë në rritjen e bizneseve lokale të grave dhe mjedisit të startupeve dhe të nxisë bashkëpunimin midis sipërmarrësve dhe investitorëve. Të mbështetësh gratë në sipërmarrje kërkon bashkim forcash me palët e interesuara dhe burime të konsoliduara për të avancuar me këtë agjendë. Dhe kjo është arsyeja pse UN Women në 2021-shin lançoi një platformë unike për të promovuar gratë në sipërmarrje, ndërtimin e ekosistemit në Europë dhe Azinë Qendrore, që quhet Expo e grave në sipërmarrje. Expo garanton një hapësirë interaktive për gratë sipërmarrëse, investitorët dhe përfaqësuesit e sektorit privat për network, bashkëpunim, gjenerimi desh dhe zhvillim biznesi. Aksesi në biznes, sidomos në këtë në fondet e startupeve inovative që tashmë janë duke u zhvilluar dhe kanë shumë fokus, për gratë në Shqipëri është gati i barabartë me burrat. Rreth 45% e fondeve që është shpërndarë qeveria shqiptare për startupe gjatë vitit të kaluar kanë shkuar drejt grave. Dhe njëta shifër në fakt ka qenë dhe për fondet që AIDA ka shpërndarë para disa vitesh për financimin e SME-eve. Pra 45% janë të marra nga gratë. Gjatë këti eventi, gratë sipërmarrëse rritën aftësitë e tyre në fushat e-commerce dhe transformimin digital, mësuan më shumë për aksesin në financa dhe mjete të ndryshme biznesi që të qojnë në sipërmarrje më të qëndrueshme. Gratë në biznes patën mundësinë të takohen dhe të kryojnë lidhje me investitor potencial. Expo shërbeu si një hapësirë interaktive për të shfaqur produktet e tyre, për të ndarë ekspertizën dhe për të diskutuar sfidat me kolegët që operojnë në sektor të ngjashëm dhe të ndryshëm. Ky aktivitet u organizua nga UN Women në bashkëpunim të ngushtë me institucionet kryesore publike të dedikuara për sipërmarrjen dhe startupet e grave, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Dhomën e Tregtisë së Grave dhe kompani të tjera të sektorit privat.